Krimi në familie këtë herë shënon viktimin e radhës në fshatin Slov të Tibrës. 21 vjeçaria Fatmira Dushku është ekzekutuar me armë zjarri nga babai i saj Doksan Dushku. Ngjarja ka ndodhur në banesën e familjes Dushku në fshatin e Thellë Malor të Tibrës një ditë më parë, ndërsa vdekja është raportuar si aksidentale nga familjarët e saj, të cilët kanë pohuar se ajo ka rënë nga kati i dytë. Policia teksa ka marrë informacion në rrugë operative se vdekja e 21 vjeçares nuk ka ndodhur aksidentalisht, është nisur drejt Slovës për të hetuar krimin e fshehur nga familja Dushku. Rezultatet e grupit hetimor kanë dalë në përfundimin se e reja është qëlluar me armë zjarri të tipit çifte, ndërsa më njëherë pas kësaj është bërë shoqërimi në polici i familjarëve të viktimës. Mister mbetën ende motivet e kësaj ngjarje të rëndë që çoi krimin e radhës brenda familjes. Ndërkohë grupi hetimor ka marrë trupin e pajetë të 21 vjeçares për ta çuar në morgun e spitalit, ndërsa gjatë rrugës nuk kanë munguar as incidente, teksa është prishur goma e ambulancës. Pamjet e fokusuara nga kamera një report tregojnë momentin kur trupi 21 vjeçares transportohet nga ambulanca drejt godinës së morgut. Incidentet nuk kanë munguar as në morg ku arkivoli ka qëndruar për shumë minuta jashtë morgut pasi punonjësit nuk ndodheshin aty. Trupi të viktimës tashmë i pritet i bëhet ekspertiza mjeko-ligjore, e cila do të japë më shumë të dhëna për këtë ngjarje. Blu të Tibrës ka nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave të plotë të kësaj ngjarjeje, ndërsa banorët e fshatit të tronditur nga ky krim refuzojnë ta komentojnë atë para kamerave.